kemi pas një diskutim, kemi takim në realitet me Ministrin e Punës Brendshme, ku prezent aty në Kapri Kaçjana dhe drejtori përgjithshëm i policisë Kosovës. Kemi diskutuar rreth kërkesave që në takimin para prak i kemi dërzuar dhe i kemi diskutuar me Ministrin e Punës Brendshme, dhe në këtë takim prap i kemi diskutuar të gjitha kërkesat që i kemi pas në realitet për policinë e Kosovës. Neve si kërkesë të parë atëherë kemi pas për mirësimin e kushteve në përgjithësi, si që janë veshmbathjet, mjetet e punës, mjetet logjistike, objektet policore e të tjera e të tjera. Dhe rreth kësaj çështje ministri na njoftoi se janë bërë disa investime kapitale në përgjithësi rreth përmirësimit edhe të infrastrukturës, objekteve policore, pajisjeve policore dhe logjistike. Me një fjalë, të gjitha pajisjeve të cilat ju nevojiten policisë për mbajtje të rendit qetësisë publike dhe të integritetit të vendit. Po ashtu kemi diskutuar edhe për kërkesat e tjera në vazhdimësi, kemi diskutuar edhe për çështjen e sigurimit shëndetësor dhe jetësor, e që për këtë në u tha se është duke u punuar në drejtim që të bëhet ligji për sigurimin shëndetësor dhe jetësor në nivel vendi, po ashtu kemi diskutuar edhe për çështjen e pensionimit, për ligjin mbi pensionimin e policisë moshën 55 vjeçare, që kërkesa jonë ka qenë e ka hershme dhe ka qenë dhe kërkesa ka qenë që ajo të jetë e njëjtë, ashtu si që ka edhe FSK-ja, edhe për këtë qështë në ka thonë se është duke punuar në drejtim, por është duke punuar një ministri tjetër, mirë po nuk është diskutu shumë për modalitetin, mirë po kërkesa jonë ka qenë që ajo të jetë identika, ashtu si që ka edhe FSK-ja, edhe shumë kërkesat e tjera. A është diskutuar çështja e rrezikshmërisë për njësitë speciale së rreshtë zëqiri dhe çfarë po ndodh me këtë aspekt? Po, dëgjojmë, të gjitha kërkesat janë diskutuar, sa i përket çështjes së rrezikshmërisë është diskutuar dhe çështja e aktgjykimit të gjykatës kushtetuese, ku ne këtu jemi, po mendojmë se jemi në realizim të këtyre tri pika, është zbritje pagë, nuk do të ketë ashtu si që thotë dhe ligji edhe aktgjykimi gjykatës kushtetuese, po ashtu edhe zbritje e përvojës së punës, e cila ka qenë edhe kërkesë e sindikatës, dhe më halë është aktgjykimi gjykatës kushtetuese, si dhe aktgjykimi gjykatës kushtetuese e thotë në një paragraf shumë qartë që një drejt e fituar nuk duhet të anulluhet, e pikrisht na vje kjo si e drejt e që e kemi pas të fituar, dhe më hëndër shtesën për rrezikshmëri, edhe shtesat për punë të veçantë pjesë e stafit civil, e që ministri veç është deklarua se vendimet e gjykatës do të aprovohen. Dhe përgjithsisht, cila është gjendja e policisë Kosovës, shkurtimisht zotë Zeqiri tani, pra pas shumë këtyre diskutimeve, mund të themi që është stabile e gjithë situata, edhe në aspektin financiar, por edhe në aspektet e tjera? Në realitet, sa i përket aspekteve logistike, neve kemi disa ngecje sa i përket çështjes së prokurimit. E kemi diskutuar edhe këtë çështje, puna e tenderimit edhe puna e ankesave në organin shqyrtues prokurimit. Kërkesa e jonja ishte që këto procedura, spaku për policinë e Kosovës, si jemi institucione sigurisë në vend, mos të jenë as të stërgjatura procedurat, por të kryhen ato tender, ato projekte të cilat janë kuadrit policisë, sepse janë jashtëzakonisht nevojshme, dhe si pike do më thonu cek kjo që puna e prokurimit po i zhagit disa projekte për të realizuar në policinë e Kosovës. Mos të haroj të përmendi që është diskutua dhe puna e transportit policisë Kosovës, e që këtë informacion e edhe drejtori policisë, koloneli Gazment Hoxha, se veç që i kanë porosit apo janë në realizim e si për të nderi për disa minibus, e që do të bëhet transporti i policëve për ata të cilët të udhtojnë domthonë larg nga vendbanimi i tyre deri në vendin e punës. Definitivisht, gjendja në policinë e Kosovës mund të themi se deri dikon është stabile, mirë, po kur jemi të përmirësimi i kushteve dhe mirëqenis, u përmend edhe puna e ngritjes së pagës të polici i lartë, kur jemi të polici i lartë, e që edhe ne u pajtuam se aty ka pas një ngritje pagë, mirë, po ne si sindikat nuk u pajtuam se është e mjaftueshme ajo ngritje e pagës sa ka ndodhur të polici i lartë, është fjala, për ndryshe, këtu duhet të bëhet një lëvizje, ne jemi në pritje edhe të realizimit të këtyre projekteve,
edhe të disa projekteve dhe disa investimeve kapitale që janë bërë policinë e Kosovës sa i përket atyre mjeteve logistike, infrastrukturës, objekteve tjera tjera, mirë po, definitivisht ne jemi në pritje edhe të përmirësimit të disa kushteve sa më shpejt që është e mundur, e që këto procedurat qoftë edhe të ligji për sigurime shëndetësore let përshpejtohet ai ligji, let realizohet në për gjithë punëtorët e sektorit publik është tepër i nevojshëm, mandej ligji për pensionim është tepër i nevojshëm për shkak se ne dimë që polici kur del në pension moshën 65 vjeçare ne mbetet me një pension 100 euro. Prandaj duke i llogaritur të gjitha këto rrethana mund të themi se ende nuk është ajo pozicioni apo ajo nuk është e kënaqshme plotësisht apo nuk është e kënaqshme atë sa duhet të jetë puna e mirëqenjes të policinë e Kosovës kur jemi pikrisht të ardhurat personale.